Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në ujërat e liçenit të Prespës. Një peshkatar i zonës i identifikuar si Stavri Vasilovski dyshohet të jetë mbytur në ujërat e këtij liçeni. Burimet policore bëjnë me dije se 45-vjeçari Vasilovski, së bashku me vllajën e tij Loni Vasilovski dhe mikun e tyre Niko Ivan, mbrëmjen e dieshme kanë dalë për peshkim në një kohë kur as pak moti nuk ishte i favorshëm. Të njëjtat burime thanë se të tre, pasi kanë vozitur për më shumë se 60 minuta nga bregu, kanë filluar që të lëshojnë rjetat shumë larg ishullit Maligradit. Gjatë hedhjes së rjetave, varka për shkak të dalgëve jo vetëm ka filluar të lëkundet, por edhe të mbushet me ujë. Në kushtet të tilla mësohet se i pari që ka rënë në ujë ka qenë Niko Ivan dhe më pas Loni Vasilovski, i cili ka tërhequr për dorë edhe vllajën e tij, pasi në varkë ishte e pamundur të qëndroje sepse ajo pofundosej. Duke qenë se 45-vjeçari ka qenë i veshur me çizme të gjata peshkatari dhe me rroba të trasha, e ka pasur të pamundur të notonte si dy të tjerët dhe në kushte të tilla kur bregu ka qenë më shumë se 30 metër larg nga varka. Kanë qenë peshkatarë të tjerë, cilët kanë njoftuar policinë kufitare për këtë ngjarje. Gjatë gjithë ditës së sot me policia kufitare peshkatare, si dhe banorët e zonës, kanë kërkuar trupin e 45-vjeçarit. 45-vjeçari Stavri Vasilovski punonte në zyrën e emergjencave civile në bashki, ndërkohë prej vitesh bënte edhe punën e peshkatarit si një pjesë e mirë e banorëve të kësaj zone. Ndërkohë, mësohet se është gjetur nga polumbarët e mbritur nga Tirana trupi peshkatarit të mbytur në orët e para të mëngjesit të ditës sotme. Vetëm pas pak minuta shkërkim në vendin e ngjarjes, polumbarët kanë bërë të mundur nxjerrjen e trupit të 45-vjeçarit. Kanë qenë 4 polumbarë të forcave rinea që kanë bërë të mundur gjetjen e trupit të Stavri Vasilovskit. Trupi është gjetur në vendin Oso, afër kufirit me Greqin. Njerëzit kanë qenë duke peshkuar. Dhe ka qenë rreth orës 11-12, nuk jam shumë sakt. Nuk e di, edhe njëra nga varkët është përmbysur. Domethënë është mbytur. Në këtë varkë kanë qenë 3 persona, bëhet fjalë për Stavrin, për vllajën e tij dhe një tjetër. Po, me sa di unë, kështu kanë qenë 3 persona, dhe vllai edhe Stavri kanë qenë bashkë. Edhe personi i fundit që ka parë ka qenë i vllai, domethënë. Po sa orë keni kërkuar dhe keni të pamundur për ta gjetur trupin e tij? Po, që në mëngjes në 5 gjysmë aty kemi qenë. Edhe kanë qenë gjithë, është një angazhim total nga gjithë peshkatarët, nga gjithë njerëzit që merren me peshkim. Me rjeta duke e rrethuar vendin duke të rrequr. Deri tash s'ka dhënë rezultat, po presim pulumbarët, tash kemi ardhur për të marrë pulumbarët. Atë që kanë shpresojmë që ta gjejmë shpejt. Pse po vonohen kaq shumë pulumbarët? Po distanca është e largët. Nuk e di se këtu në Koç nuk ka. Besoj se janë nga nuk e di, nuk kam informacion se është marrë policia me këtë gjë. Duket se vinë nga Vlora.